barazim. Barazim. Maksimumi një barazim. Sinqerisht është turp për të thënë që Argentina maksimumi një barazim. Barazon me me Zvicrën që është Por mund të jetë edhe ej, ne jena të fjet gjumë ata i rrafin 5-6-0, është e bërë pafshim. Po, po, Mund po, po. Kjo. E? Mund të të jetë. fundit ta kampion janë fuqi, e kupton. Po, po, është e vërtetë. 5-6-0, jo, po një 2-3. Gjelet për të Ah, pa. Haalandi, ja. Po, Qa ky portier më vlla ngeli të llan kornë, a vlla? Duket se ka lart me korner e vetë. A ndoshta po. Janë të s'ka Liverpoolit, këto janë frikshëm. edhe Rooney nga Evertoni. Po. Ë Rooney lojtar i skedinave maksimum. Rooney Sa- ti sa i di do. është Po, kap po, duke po, vu si- për karton për veten. Se kishte lënë mbrëmë çdo gjë, tha hajde ti rikuperoj këtej. E sa e Si madhe. s'mbani zoti mu futbollistit dhe kisha qenë super i korruptum. Apo s'kam qenë edhe portier. Ej, portier me U 13 me beslidhjen. Kam qenë perfekt. Sa e madhe kjo.